Yo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët tani video e re për gaming. Mirë se erdhët shqipe të kjo loja, që besoj të gjithë e nifni këtë akinatorin që është një person që ta lexon mendjen. Amo me të vërtet, ku të thëm mendjen, dyqysh goti, çdo kujt në shqipe ja ka gjithë që ato çfarë kanë menue. Kështu që shqipe une për qëtë video, po kom qef me pyt këton, të me thonë ju kitë kine me po këtu, që a mundet ky me gjithë se cilin prej karakterave që janë që nuk janë të vërtet, apo kuptane, dhe me thonë e kam fjallën për Gokun, apo mundet ky me e gjithë se cilin e du ma shumë tipi krejt karakterave që janë jashtë kësoj bote, që nuk eksisten, adin janë thjesht vizatim, apo kuptane, apo krijim prej kompjuterit, si që është Goku e këta tjerët, apo kuptane. Kena me këshirë, apo mundet ky me e gjithë se kënë e du ma shumë ti, okej? Okay? Në qosë se o më thotë shqipe për na e kënë tjetër në fund, dyqysh, oh my god, shumë kom e më nervozu në ashtë ta kom e thuj e krone. Pasha zotin. Shalo më thët Goku në fund. Ta shë shqipe apo mundet me male dzu mendit më kuj. Qishë shpun këshirë? Okej, okay, të me thonë me qka po dënë po thot me lujt, apo dënë me kafsh, me objekta apo me karaktera. Na shqipe po dënë me karaktera, të me thonë karakterat janë njerëzit. A është karakter rrit po thot i vërtit. Të me thonë shqipe Goku nuk është i vërtit. Adin... Dhe me thonë e kena këto opcionin, po jo nuk e di nashta, apo nashta jo, dhe me thonë nashta, nuk besoj. Kështu që shqipe, Goku nuk është, nejse se po tut nga mos po mnin, kënë në realitet s'nin që e në të volun, po të qysh me një emë, më thotë. Dhe me thonë, shqipe, Goku nuk është një person e vërtit, është thjesht anime, është fictional character. No. Oh my god, qërë e për qysh e diti sa shpet, oh zoti jem. Kështë në sa shpejt e diti. Ne, se nuk e diti alo mo me njerë kësej të anime. Tha, a unë shta karakteri rrit pi animus. O, zot, sa shpejt. Okej, okay, adin shka shipe, pja bëj pak punën ma të shtirë këti, okej? Okay? Nuk pja bëj po, po pja bëj nashta. Adin, edhe pse unë shtë po në pja bëj nashta. Po kam që pak me bo ma të shtirë këme ma gjithë mu. E jo vesh hajt, probably. A unë shtë karakteri rrit ma shkoll po dhëtë. Po, ma është këllë është. O, zotë ka... Oh my god, gati është me gjithë, pasha zotin, shqipajnë të e po. O, është karakteri rytë po thotë me flukët zeza. Në realitet shqive Goku i ka flukët e zeza, apo këptani? Është pak, po qësh mundet për shemëll ky me ditë o vlog Goku? Po në ashtë të unë e thëmë për nëj karakter tjetër, a ka nëj... A është nëj kushtë të Naruto me flukët zeza, ose te Attack on Titan, apo që e në këta far One Piece. Kusha me flok, po ka plet me flok dzeza o vlo. Ka mu si eshte edhe Gohoni. Edhe Vegeta. Po ta shojmë për kam po thot. Kuko, me bo me thonë për Goku, nuk i di, oki. A i ka flok të dzeza, po. A e man karakterit po thot nëj kapil. Ta me thonë, a man kapil. Kapil. Heh, s'ka mojt kur kështu. Po me nëj Goku vesh nëjerë kur ka bo nëj show kështu. Nëj sen nëj gara për me kish. No. A lufton karakteri yt po thot me shpat. Okej, okay, qose ja kisha bon shipe po, jo. Trunksi ka flokt e bardhat kaltër taj ka Trunksi, kështu që nuk i shkon për ton. Kështu që nuk lufton Goku me shpat, no. A shkon karakteri yt në shkoll? Nuk shkon tash për momentin. Nuk shkon, e ka kry, no. Nuk e di dhe nësa pytje kytë ta gjenë. It's a character in an anime. Vështë, what the hell? Po në vetëm sa e thash këto. Aha, ky ma ka pyt mu qëton, ma ka pyt në fillim, po në jakon bon probably shipe, nashta, po kuptani. A është në anime, ajte tash pja bëj pobe, ajte tja bëj matlit, po. A është karakteri yt i keq, dhe me thonë, jo i keq kështu në fytyrë, po a është, a është zemër keq, ka qef se në të këshia me bon. Që se ja kisha bon shqipe po ma kish gjithë Vegetën. A bu këptani, Vegetën, se Vegito. Se jo diku shpi thot Vegeta, më keni thonë më se thoi Vegeta. Unë e shqipe në realitet gjithë moni ku më thonë Vegeta, kështu që jo këpni, këpni, kani. Se thamë Vegeta. Ne, se ka jerë po. Nuk është i keqë Goku, bile Goku është një të karakterave ma zemër mirë. Ajo është ozët. Yes, no, no, nuk është bad. O, është karakterit po thot prej serialit Dragon Ball. Oh my god. Oh, zot. Po ku po kësen beti sa shpet. Po ku po kësen me njerë të Dragon Ball i vlo. Ku po kësen me njerë, ka dal. O, është Dragon Ball. Jo, së është gogën Dragon Ball. Vesh pak.
Pja bëjnë shipe probably, nuk pja bëjnë yes, se mja bëjnë yes ky e gjem e njerë. Pja bëjnë shipe probably. Na shta është. O, oh, zëta është karakterit po thot një sajan. Yes, ose vesh pak, pja bëjnë apet probably, na shta. So ne e di shipe që, pa adin na shta këtina pja bëjnë për mas me gjithë ky shpejt. E ose ajt pja bëjnë yes. A është karakteri yt i martu me Suede? Është pak u shomër kjo Suede? Është pak, a komës në Google me shku me lypë qëton? Oke, okay, nuk e di shipe ku është Suede, për mu Suede mi ka qitë që ta. Mi ka qitë qenë më këta, këta patatët kuqe. Nuk e di shipe që është Suede, thjesht Suede anime s'po më qetë ku gjonë vlo. Po ma qetë dishkat Suedis. Aha, mos po dën me thonë, mos është i martu me Suedez. Aaaa, më falë. Mos është i martu me Suedez. Ku me di mërru në nacionalitetin Suedez. Qiqi nuk është Suedez, qiqi nuk është. Jo, nuk është i martu me Suedez. Së është? A i ka karakterit po thot flokt e kaltërta. Oh my god, Goku i bën flokt e kaltërta shipe në realitet. Goku i bën, po nuk i bën kështu në formën base, në formën bazore. Adin thjesht ku transformohet. Kështu që pja bën jo shipe. Se Goku, ky shipe po thot a i ka flokt e kaltërta. Kës po thot a mundet mi bon. Apo kuptoni? Se Goku si ka të kaltërta? No. A on është karakterit po thot një bomba latina. Ja ka kajt në unën tash. A mo që aty, vish pak, unë për Dragon Ball a i thash që po po arës. A, probably, okay. A on është karakterit bomba latina, nuk e di qa përta me thonë me këto më kjo. Jo. A e ka karakterit një komplet në gjyrë portokalli. Po. Dhe me thonë, adin, robat portokallta, i ka Goku shipa, adin që i ka ata portokallta. Vesh pak, Goku i ka të portokallta, jam që i ka të portokallta, Krilini. Tieni i ka të gjelbër, ta Piccolo, gjithashtu. Goni nuk i ka, saj kur s'ka vesh asi. Edhe gjithashtu disa sajen tjere kan. Pja baj po shipe, i shala s'ma gjithë Goku në menjerë, se valla më vjeni not me ma gjithë menjerë. A është karakterit po thot prej American Horror Story Series. What? No, mar qaj të folë më vla. A është karakterit po thot a i ka karakterit karakterit flok të barla. Jo, mar. Was your character banished from heaven? A është dobue karakterit prej gjenetit. Dhe me thonë u konë gjenet po e kanë dobu prej të naltit. Në fakt shipe Goku kur ka vdik u konë atje nalt. Adin mirë po pastaj e kanë prun tokë, ama nuk e kanë bën banished. Se banished e bjen me dobu, me të heka, then. No. Is your character linked with the unwanted? No. A i ka karakterit flok të kuqe? Jo. Oh! Oh, ma ka ngull. Oh, zot, oh, ma ka ngull. A i ka karakterit po thot, a i ka karakterit ultra instinctin. Oh, që të më kanë zonë keqë, si ti thonë po e din me njerë kjoj. Adin shka shipe, pja bëjnë probably, okay? Pja bëjnë probably. Na shta e ka, kinë se unë e spedi, adin. Kush? Na shta e ka, së dy jone, së jam i sigur. O është karakterit Brune Jan. Yeah, o është Brune, jo, no. Does your character have save a city? A e shpotën karakterit qytetin. Besaj që Goku kështu nuk i ka ra shumë, po. Zakonisht kur ka ndodh në isen e ka shpëtu. A mundet karakteri me teleportu ty? Dhe me thoni i bjerë shqipe me teleportu adin, ku të të vjen Goku offer që ta bën instant transmission, adin pst, edhe që të qënë dikun, po. A i ka karakterit flok të kuqe, që apet po dënë mi përsërit njët atë fjall. A i në të kuptu shqipe kuqe që shpo dënë ty me ta sil punën për ti mero në fjall të këtina. Apo kuptani? Jo, si ko, pësun kime ma...
Oh my god. E kom dit be që e gjen kjo qen, bese kjo slen sen pa gjit. Oh my god. Ok. Ma gjeti Gokën, ah, no, bravo be, bravo. A jetu menu për Gokën, pa po. E gjete, edhe pse shipem kini po, sa her une, ja kum bon këtina, e dvështirë për me ma gjithë, kur më ka pyt ka jeru ne ja kum bon nashta, jo nashta, apo kuptani, se t'ja kishon bon po, që shukon, e kish gjithë me njerë kjo, apo kuptani, mirë po, unë thjesht ja kum bon jo. Mirë, okej, okay, atë shipu në po kam qef, me lujtë edhe njëherë, mirë po kësa jere shipe po kam qef, me ja bo Vegetas, okej, okay? T'ja bëj shipe Vegetas. Ta këshyri, a, po e din që jem të menu për Vegetën, okej, okay, shipe? A, on është flokte ziza, po. A, on është pi Dragon Ball. Po, ku po kësesh, sa shpet në Dragon Balls, mër vloti, sa i lodhët? Ku pe din, mër ti? Ku po kësesh, mër menjerë në Dragon Balls? Pse s'po thysh, a, on është One Piece? A, on është Dragon Balls? Na, shtë, a, on është, ku pe dhjone? A, i vish robat për të kalda? Jo, si vish. A, on është pi Dragon Ballet? Po, mërë thash. A, është një princ. Ah, gati, është me gjithë. Si ti thonë, po e gjenë Vegeta. Se Vegeta është princ. Vegeta është princ. A, din shka shqipe, nuk pi thonë po, se e gjenë. Pi thonë probably, nashta. A ka qenë karakterit në tournamentin e fuqis. Të me thonë shqipe, kjo është e Dragon Ball Superi, që është Ivani aty që e rohën këta legendat. Që sënë e këmë këshurë që ato të dejnë funë, më ka jetë në gjynës. Po më ne, jo në gjynës, po i këmë disa pjesë më kanë hupë, shqipe. Kër i më kontoj për cjallë, shqipe, Dragon Ball Superin, që atëherë i këmë për cjallës disa pjesë, shqipe, se i ka diku 130 apo, ku shën shfanë si Dragon Ballet, më kalëzani, a i ka 131 apo, 133 që aty diku një ka, 133 pjesë i ka, a më nuk i ka të gota, apo këptani, i ka 4 minuta, 20. Edhe nuk e dit sa i kum po, po i kum po përmi të elat i kum po. Po më ka nik disa. Nese, adin jashtë temos. Po, qaj onsh, dhe ma thëna ukon, po ukon Vegeta. Is your character in love with a man? Onsh karakterit në dashni me një mashkull. Jo, Vegeta nuk është asi, nuk është asi me ngjyra Vegeta, është baba. Po me nej, as go, kësa ma përdo me thone du edhe Vegeta. Jo, nuk është, brother. Does a character start out as a bad guy at first? Aja njës karakterit po thët gjithmonë fillim mu konë si i keq. Oh, Vegetën kur të mirë, së në bënë, nështë aj bulë ma së në përbën ato të mirë, që e ka grue, burë, po, gjithmonë që ashtë është. Kupe din mërti? Ani, ajtë munde, unë munde, hajde ta shumë për Gohonin, hajde. Që ma gjenë edhe Gohonin, patë por dhe ngoj se lo. Hajde gjema Gohonin, a i ka flok të zeza, po, a është Saiyan, po, a është një person i egrë, jo, së është një egrë Gohonin. A i ka flok të kalitë, jo, si ka, he, ha momin, kaj, duze karakter e heaven, a ka orange suit, jo, s'ka pas. A është i keq, jo, së është i keq, qap i apish syt. A është pi Dragon Ballzit, po është. A ka ultra instinctin, jo, se ka. A qet flok pi gojës, jo, s'qet. I zyktes më, a ka nonë në gjallë, qap o ta një ty, a ka nonë në gjallë, po e ka. A është femon që ai karakteri që e të menu, jo së është femon, o pes, nuk është femon. A ka karakteri të grue për momentin, dhe me thonë, goni shqipe e ka videlin, adin, vajzën e Satonit, Mr. Satonit e ka të vajzën, po s'moj mi thonë grue vlo, sa ta lo, se s'kan, a mi thonë me vlo që e ka grue goni atë videlin, a, që po thonë një shqipe? Ai femën e ka, për tash... Qa mi thonë me, o, guan... Besej se grue nuk jenë martu bash... Ajtë po mërë për thamë se grue e ka në ashtë ta mo. A është një striker? A është striker? Po, a është striker? A është karakterit që bëhet fusion? A e dini shqipa jo fusion ha që bashkohet me gishta? Nuk e ka goni këto, nuk e bën me nëjkan. No. A ka karakteri, a vesh karakteri yt e kuqe edhe kaltër tajtës. Ta me thonë,
Adin e kuqë shipe është kësi si sene që i lidhen. Adin i shipe Baba i Goku, së Bardoki që e lidhë ato në se di që shmi thirbe bë vlo shqip. Edhe adin shipe këta sajonët, zakonisht Goku i ma që të të dorat dhe senet kalter ta. Edhe Goni a ka mojt më Goni, vish pak. Goni të kuqë i ka mojt në dukët njerë, të kalter ta spesej. A ka fitu karakterit Emmy Award? Jo. A i ka flok të bordha? Jo. A jetën me nonën e vetë? Po menej, jetën. Jetën. Po menej, jetën. A mundet karakterit me ik plumave? Po është dë sa jenë mundet me ik më vlo. A mundet me ik plumave? Po menej, deflek, që është të dishka për bjenë? Oh, hati pëshosha mos të iqe, tje. Okej. Okay. Dhe me thonë shipe, ke qka ke, balmerdi nati kjo qeni që po që më pushti, po ej. Nosht, okej, okay? Nosht. Qka, nosht. U kry shipe, u bon qa u bon, thjesht fitaj kjo, e diti për kam po menej. Mirë. Okej, okay, atër shipe pra, une ju kisha thonë ma zion shfundi, a mund ishi pe ju me në komente, me më thonë, adin, a kini na ide për na i kën me bon rodhën tjetër, për shemo cilin për karakterave me mendu une, apo na gjen kjo, dhe me thonë zgjedhni 3 ose 4, zgjedhni, kën dëni, adin, nuk kanë shpunave shë Dragon Balls, qka dëni, apo kuptani, si në anime, si në film, apo kuptani, me nëni për t'i kën, po kam qef me i po komenta që ata që më vinë ma interesant kom i bon. E adhe shqipi mos arreni me lonë shumë like adhe komenta qëtë video. Mos arreni me bon subscribe. David Donoros, rritë zotë i dhash pasu i falim të shqit dhe gjithë mundet. E nëjë mirë pafshim të shqimi shumë shpejt në video të rrashe vinë. Bye bye.